Ani, në durës së mëlqe mali, nuk arrit do ta shpall pavarësin për shkak të zhurmës që bëri komuniteti bosnjak atje. Ndryu konsulli austro-hungarez dhe italian, sepse duhet ta themi që Smelqe Mali nuk do të kishte mundësi të shpallte pavarësinë pa marrë mbështetjen fillimisht të Vjenës dhe të Italisë. Prandaj shkoi në Vjenë, u mor Vjena vesh me Italinë, nga Triestia u nis me anije italiane për të ardhur në Durrës, biles ato kishin filluar të negocionin edhe me Perandorin Osmane që kyt mos pengoi në këtë projekt të madh. Por në Durrës u fshëllye atje ku arriti në mol nga disa nga komuniteti bosnjak që jetonte në Durrës. Dhe u këshillua po nga austro-hungarezët të niset në Vlorë për disa arsye. E para Vlora vazhdonte të ishte e lirë, e dyta kishte bërë një punë paraprake djali vet komandant gjandarmërie në Vlorë. Vetë ishin marrë masat e shtëpisë të Vlorajve që të shërbenin, edhe si selisë duhej infrastruktura, edhe si një qytet që ishte në mes të Shqipërisë etnike për të lëvizur kollaj delegacionet që kishin filluar të vinin. Perandoria Osmane kishte shkelur një sy që mund të ngrihej. Po, Perandoria Osmane në fillim kishte një urdhër nga Janina që të pengoj. Po